Qeveria parashikon miratimin e një plani kombëtar për rinovimin e të gjitha ndërtesave ekzistuese. Projekt ligji hedhur për konsultim publik synon rritjen e eficiencës së energjisë si për ndërtimet e reja dhe ato ekzistuese brenda vitit të 2050. Të gjitha ndërtesat e reja në vend dhe ato ekzistuese por që do të rinovohen, do duhet të plotësojnë disa standarde të performancës energjetike. Këtë parashikon projekt ligji më i fundit i Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë i hedhur për konsultim publik, sipas të cilit kriteret përfshin elementet të ndërtimit që kanë të bëjnë me eficiencën e sistemeve teknike. Kërkesat minimale të performancës energjetike për ndërtesat ose njësitë e ndërtesave përcaktohen me vendim të Këshillit të Ministrave dhe kanë si synim të paktën arritjen e nivelit të kostos optimale dhe aty kushte përshtatshme. Kërkesa më të larta veçanërisht për ndërtesat pa emetime. Këto kritere jo vetëm që synojnë të përmirësojnë performancën energjetike të ndërtesave, por edhe të reduktojnë emetimet e gazrave serë, të shkaktuara nga stoku i ndërtesave në vend. Të gjitha ndërtesat e reja duhet të jenë pa emetime nga viti 2028 për ato publike dhe nga viti 2030 për të gjitha ndërtesat. Nga viti 2027 ndërtesat në pronësitë e autoriteteve publike do të kenë detyrimin e të qenit pa emetime. Përmirësimi i eficiencës energjetike në ndërtesa pritet të rezultojë në kursime të konsiderueshme energjie duke ulur kostot për konsumatorët. Po ashtu, duke filluar nga viti 2026, të gjitha ndërtesat e reja duhet të projektohen për të shfrytzuar energjinë diellore në bazë të rrezatimit diellor të zonës e për të mundësuar instalimin e teknologjive diellore me kosto efektive. Drafti parashikon gjithashtu që në funksion të këtij qëllimi, Këshilli i Ministrave do të miratojë planin kombëtar për rinovimin e ndërtesave, duke synuar transformimin e tyre në një stok me performancë të lartë energjetike deri në vitin 2050.